Po, gjenë faleminderit, pra si që kuptuat, jam në fshatin Greme, jam në qytetin e Ferizajt, në qytetin ku për 4 vite radhazi ka u the qytetari Agim Aliu, se si e vlerësojnë banorët e këti fshati, përkatësisht e këti qyteti, punën 4 vjeçare të zotri Aliut, unë do të mundohem që të marrë ndonjë opinion në një ambient kaq të mirë që jemi sonte, ndërkohë drisa unë t'i gjej banorët të cilët do të flasin, kamermani do të shoqëroj edhe me pamjet e bukra që do të na mungojnë Gjastinës së Dimrit. Kështu që po filloj me këta zotri që janë këtu, mirë mbrëma dhe më falin nëse pjo pengoj, përshëndetje. Jemi live i televizionit Kanal Pjet dhe kemi ardhë një pyetëse si e vlerësoni punën 4 vjeçare të kryetarit. Përshëndetje, mirë se erdhët në fshatin Greme, në fshatin matë komunës Ferizaj dhe fshatin që është më i zhvilluar në gjithë Ferizajn dhe thuaj edhe në Kosovë. Por pyetjen që e bët jo, se për këtë Gremës, Gremja ka vjel mjaft investime, ka pos asfaltime të rrugëve dhe të rrugica, do me thonë, thuaj se gotit total kretjen për fundim të asfaltimit, edhe kërkisa e banorëve të Gremës që ka qenë për ujësjes, që shumë vite, muj me thonë që 20 vite, më në fund përmdo ka që do më realizu. Agim Aliu ka posë premtim që do t'a krynë edhe po shije drita e këti tuneli, më në me thonë, për ojësjelës. Po, ndo një projekt për cilin do kështë dash që të përfundohen të ose të filloj që të realizohet në rrasë se pitot një mandat tjetër? Po, projekti që ka ndosh banur të Gremës, unë e thë për mena, ka qenë projekti ojësjelësit. Që shumë vite që s'kanë besu thuaj se asë një banor që do të përfundaj, ati veç përmdo këtë është ka funë edhe pritët për urimi, shumë shpeti fazës parë, që u realizu, do me thonë, edhe Gremja ka posë edhe disa kërkesa për vitin e arshëm, që unë me se di janë inkorporu për vitin, për budgetin e vitit të arshëm, dhe më thonë, na i këna më kërkesat të kryetari Aliu dhe aj, nëse e di ka pranu kërkesat të unë dhe i ka fund. Me qenë se kemi kryetarin direkt në studio, po më ndoj mund të bisedoni direkt, a ke ndo një pyetje mja për ashtru? Kryetarit mujna me pyetë për mandatin e arshëm, cili është projekti ma konkreta dhe ma i madhë që do të bashkë për Ferizajnë, së kur që e ka bo projektin UNEK të bashkimit qytetit, a ka dhe një projekt tjilë që do të përmenat këtë Kosovën, thua edhe ma gjerë, në Balkan. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve, kalofshi mirë. Po provojmë gjem të marim edhe ndonjë mendim tjetër nga pjesa tjetër e lokalit. Shof të zutrit këto. Mirë mbrëma, përshëndetje. Falin rasi o pengoj, jemi direkt për televizionin Kanal 10 dhe kemi arë një pjesë si e vlerësoni punën e kryetarit Aliu. Qka ka me thonë, une, që shë vlerësoj? Kurse e në, kur ka ardhë këtë për herën e parë këtu për në fushat, unë e këmë pa për herë të parë atyre. Edhe këmë fulla dhe atëherë, po mërë dhe rodha të flasë edhe njëherë, për të jam krenorë kërë flasëm për ta. Shumë krenorë jam. Se më këmë thonë atëherë ti, shpijat e mëdoja, dëherë këmë pas shpijat mëdoja, ti e 40 vetë me një shpi. Janë kënë 7-8 moshkë i 10. Si e kanë dhonë, zdo të shpijet, ta mërë i modë, pe e kanë dhonë ati që e mëriton më të voglit. Që e qënë shpijen pare, u hesë shpijen mirë, kontribon për shpijen e vetë, i këshqyrë të barabartë, antarët e familjes, jetë vetë ma shumë ata ma pak, se për këtë premtimeve, që i kanë dhonë tashë 4 vjetë gati për bëhona, falenderit Zotit që ne e ka qëllë Zotit malë këtë moshkëllë. Nuk lindë, as ka pas, as që ka do të kjetë, nuk besë gjithë dhe të kjetë. Nuk kalon gjohë pa e realizu premtime. Në një kritik për kryetarin? A kini në një kritik? Asë kur farë kritike, po krenonë në mëndi. Unë si qytetarë krenonë në mëndi atë gjemë Aliut. Dhe ndo një pytje nëse dëshironi mja për ashtu kryetarit e kemi live në studio. Kryetarit, veq e thami dëshironi suksesë në të ardhëmën, dëshë zoti ma të shofë kryeministrë, jo kryetarit Ferizajt. Falim derit.